zona de rume, de rume planishtën, për ndirë shumë, për ndirën që nga bërë me arë dhe me qenë kështu bashkë. Une jam shqiptar, e ndirë shqiptarin, e shqiptarën, patatim, është i Shqipërish, është i Maqedonish, është i Malizi, Preshevsh, i ndjej edhe bashkon pasit e mi, ku do që jam, pra patatim, që jetojnë në mërgim, edhe i respektojnë i du. Pra, tashunia janë e farë, diska që du ma shumë, dhe është ajo se jam shqiptar, më ka falë zotit. Mikosisht, jam i bidhën, që e du shqiptarin, e du Kosovën shumë, duke ditë me i kry punë të mirë dhe i interesë të Kosovës. Pra, kur punoj për Kosovën, jëmë ka ndihmoj kombin tim, ku do që është, dhe shqiptarët ku do që janë. Për shak se, popoj që janë matë vezhët, e të rëthumë për i popojve, në një janë matë maje, dhe këmitarë, mirë është me pasë mishë. Njëna ka pasë zoti, 99, 24 mars, 99, ku në ka nimu NATO, e prime prej Amerikës, mos e haroni te. Nuk e thojmë ta dhe që me hinë hatër di buj, po janë pështu shumë jetë a njës, o ndalë kohë e luftës, e kemi arrit një rinë ma shpejt, edhe e kemi vazhdu jetën, për cilën kemi qenë gjendje me vdek, e kam vdek shumë prej nësh, e breza, pra luftarë, e familje të rejnë shumë. Po ashtu shumë e rësi ta kuptojnë rëndësinë e Gjermanisë për ne. E kështën ne procesi qujtën, procesi Berlinit, për 6 venet e Balkanit për ndimorë. Edhe e proces ka ndihmume, pra ke mujtë me konë ma keshë, nësë asë nga përqenë si e vësat, po ke mujtë me konë ma keshë. Edhe unë jam e ljasë këti venit, pra këti venit, Gjermanisë, edhe këti popullit, për herën që nga ka qenë dherë, vazhdimisht që nga ka mojë dherë në qenë, pra shqiptarë, njëzë dorë, po dhe jam një njësë për qëndrinë edhe vendime që i ka marë mira për ne në Balkan për shqiptarë, ju vetëm për Kosovë, se nuk e dajmë, ne ndjejmë interesën e shqiptarëve ku të qenë. Edhe ju nësë ju, e që një shumë zëtë e shumë të mirë, e që kërnohë me ju, ndihmona ta kemi këtë venë, mitë, në të imona ka kemë përkraje, që kemë nevojë. Sëpse, ju thashtë dhe njerë, poplin, për është ma i vogën, e shqenet për ma të reja, ju vjenë shumë ma zërë me i kry punë të veta pa ndimë. Me ndimë, me zhme, mund është me i kry punë ma shpejt në kokë, edhe me kalun e talpa tjera. Pra në të imona, është dhe tyre juja. Edhe, ju sigurin që kom gabine, e kom po gabine, edhe mund bëjë në tarnë. Mirë për nuk nalin gabimet e mija, nuk më dërzojnë me i pa punë që i pobi, nuk vejtoj për tjeshmen, asë për të sotmen. Amor, pashtu, nuk ku për kohë me i pa që ka për i vjenë vendit tim. Unë përdu me thonë këtu, sinqerë, ne kemi interes, me më rritë mërveqin, me Serbinë sa më shpejt. Pse? Shkurt për i bije. Jemi shtetë i ri, i pa konsoliduum të rësim qësën e sigurisë. Pra siguria e Kosovës nuk është e konsoliduume, nuk është punë mbyllur. Ne marim bua siguri prej NATO-së. Në fakt, është OKB-ja, fori, po NATO e udhëheqë, edhe fatmesisë që udhëheqë, po hua kemi. Shtetit që ka hua siguri, nuk është shumë rego. E kemë bohë shtrinë, po du të shku të i NATO-së. Deri sa, nuk jemi antarë i NATO-së, siguria nuk është punë e kryme. E në diri s'ka të më honë siguria, e të shë e ndjeni, e diri se kjo shtetja përësimë. Sigurisë e rëndë dhe ligjit. Ne kemi dhe shtërsi në zbatim rëndë dhe ligjit Kosovës në teritor të onin, jo në që teritorin do mirë rëndë dhe ligjit. Kemi shumë sfida për para. Pa, në të cilat, gjendja sot me nuk nga përmeron. Për fat, pra, kjo marveshja, nga ka siguru di shka. Nuk negociuar teritori Kosovës, integriteti teritorial. Nuk negociohet, sovraniteti, dikush tjetër, jashtë a Kosovës, nuk ka kushtet në Kosovës. Dhe nuk negociohet kushtetuta e Kosovës. Kjo marveshje, e cila njëhet si franko-gjermane, është amerikane, po ashtu. Të marveshje,
ta keni parasysh pse BE-ja e ka autorizime. OKB-ja për lia hek Rusis. Kam të rastan e rika, edhe BE-ja e kanë gjetë njërën lia hek OKB-s dialogun dhe e këndon BE-s. Pra ta është ministri jashtë një BE-s gjithë që u hesh dialogun. Edhe për lia shumë e rësi që kanë hyrë dy fuqit më të madhë të BE-s në nivel të shefave të shteteve. Për shembull kancelari edhe presidenti, kancelari gjermanisht presidenti i Francës. Nuk ka ndodhur shpesh në ardhë në një vend bashku, me u bashkue Amerika, me të rija bashku me Anglia, Gjermania, Franca, Italia, edhe zyrtar të BE-s me konë bashkë të gënë. Nëse Gjermani e Francesi e në konë bashkë, a ka në gjikë më shpukohë ure bashkë me tjetin e tjetin e tjetin në venin kam. A i ka kuptoni që po thashtë. Nëse 5 shtete që janë dini historinë dhe i dini mardhanit, edhe Amerika dhe Beja, janë arë bashkë, qysh në dhe vetë njën e njën të nejë. Në këtë marveshje, Serbia pra, për jo thamë shumë e gjuhë që e di edhe për jo thamë me besim, pra që do të vërtetohet, se edhe disa tema tjera kër i kom bërë e vru, shumë jashtë nuk i kam preqindohet. Në këtë marveshje, Serbia njëhë Kosovën, në planin ndërkëntarë. Tërsisht, nuk mbetet asë një vashmëri e jona në Serbia në planin ndërkëntarë. Në njësit barabat në planin ndërkëntarë. Tërsisht dhe përjetësisht, kanin dalim. Serbia nuk në njëhë ne, pra bilateral jo, ju e dini nuk në ka njofë edhe disa shtetë në borë. Dhe ne do të diskutojmë ato shtetë me në njohë. Që i bjenë do të diskutojmë dhe Serbinë me njohë, po nuk bojmë o dialog, qëfar e këmë bëhë dhe rishot. Dialogu më bjudhë të vetër marveshje. Kjo marveshje për ne është kontrata me cilën ne e dëshmojmë se kemi zhjithë vashmerin e ndërshirë qëfar të natyrën planin ndërkëntar me Serbinë. Pa, në shpallat e pavarësin, kemi njohet, po kemi dhe dakordimin e Serbisë, që ne me qenë antare barabart i pashqisë, ndërkëntari pashqisë edhe nga KB-ja edhe këtu. Kemë lesu me e këtyjë aleancën në funksionim, pra me funksionu vetëm ju sigurej. Nuk është me muaj që më përçanë në partit tjera. Nuk është i aleancës, nuk o kam një mënë. Që ka një mënë Kosovës? Nuk jemi arë këtu me ju përçanë. Nëse jemi partit tjetër, e njëhë të aleancës, ma mirë për ty, që e ki njofë një netvarë, një rjetë njëzve. Nëse jeni shëqarë, nëse jeni shënë, vetëm të mirën tonë është eksistimi aleancës, rritja e zhvillimi. Kur nuk ti aleancë, po kasë. Prapë, mos undi keshë kushdo që sështë aleancë, e zbohët, e skodër, po e kje, folën me këtojnë aleancës, je marrë vesh me ata njerë që i përfasonaj. Kjo mund tjetë edhe interes ekonomik, e pëse shumica e njerësit aleancës që janë që përmanë zë, ka kemë këta që kanë uka, ka bizneset ma në Fulda edhe në Kosovë, po edhe tjerë, po ka dhe shumë arsye tjera, nuk dëshirojmë pra që ju këtë përqani për shkak partive, nuk jena me shtonë asë një parti politike e jona shqiptare, edhe ju lutë në mase banim të. Nuk jemi vish me mujtë njëri tjeri, po jemi mundësisht të organizu e të kolinu me i kry punë që i kanë betë dhenit për para. Pra ne duke kryu aleancën, sëtë, nuk është që, po e thonë dhe rejerë, nuk është që po mohojnë punën e tjerëve partijë politike, nuk është që na po nënshmojnë rolin e kujdo, ne po jashtojnë venit tonë, kombit tonë, edhe një njësi, ose edhe një ekip për punë. Aleansa shpesoj të në Bavari, të da ndje kësham dhe në mirë, të atyre që e dojnë atë dëmë, po që në ndërojnë të. Tani unë për ndëgjëj shpesh fjallet asimilim. Edhe përhojnë në asimilohen të mija, nëse së mëshohen qëpë. Jo, në jeshin ma qëqana. Pra kine parashyshi, bari finë ma të zërë, për Gjermaninë, për botë, po edhe për mardhanit në jetë, që si dijet, të brejsh avin e i treti mu i kthejet, ju ka ndohë dhe në rëndeshme, ju ka ndohë dhe tjeve, që i kthejen ata që kanë harruz kurje ndalë, e thmija ju i fitojnë shumë nëse mësani Shqipë. Edhe është një interesë dhe Gjermanisë i sigurej. Gjermania e mirë për të,
Ne kemë edhe tyra, po i vyn. Mi që po shëndin gjermanishtën, që kuptan mirë, që e njën botën, e dinë e gjuhën e venit dhe. Ata, me ta unë nuk për i thëmë, mos i respektoni vlera tjera. As fen, as nuk për i qësë nga arë, se të kërë bërë, po shkojnë ma shumë gjami, se në shkojnë. Ose po shkojnë, nuk e kemi në këtë krasë, ju lutëm. Të gjitha vlerat që njës besojnë, to e në gjyë. Ne ku po flasim për gjuhën Shqipe, dhe i falenderoj ishim në shoqatën e asimtarë dhe frindve shqiptarë, dhe bisedu me ta. Këm folë me shërimi, nga ka informuar. Ne të shirojmë ju për ka.